E mba një men shokun tili që nuk linte pra pësti pa bërë? Ja si duke ta i tani dhe ku jeton. Shoku yn tili është një nga filmat shqiptar me të dashur. Protagonisti kresor tili është nga ato personaje që edhe sot kujtohen me nostalgji dhe mbahen me në mirë në kujtesën dhe publiku shqiptar të viteve të të djetë. Atori që interpretoj këtë rol, Arben Latifi, do të mbetet një nga ikonat e kitu matografis shqiptare edhe pse karriera e ti do të niste me rolin e tilit dhe do përfundon në vitin 1984 me rolin e Ilirit në filmin Lundrimi i par. Nga koha kur u xhirua filmi, 1981, kanë kaluar 37 vjet dhe Tili nuk është më ai djali i vogël që ne kujtojmë. Aktori i cili prej vitesh jeton në Gjermani, vazhdon të mbajë ngjyrën e flokëve bjond, edhe pse jo natyrale, ai duket vërtet në formë dhe trendi.